Miqtë mi, mirë ditë atë mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një temë shumë delikate e cila na vjen nga Kosova. Një 63 vjeçar do të denoncojë humbjen e bashkëtuesës së tij në studion e emisionit me zemër të hapur. Familjarët e kësaj të fundit, 36 vjeçaria e cila është larguar nga banesa e 63 vjeçarit, denoncojnë pikërisht fajtor bëjnë bashkëtuesin. Do të flasim për jetën e vështirë të kësaj bashkëtese, sepse si bashkëtuesat 36 vjeçare, ashtu edhe 63 vjeçari vinin nga një periudhë e vështirë e post-divorcit dhe vendosën të jetonin bashkë. Jetuan për një farë kohë dhe më pas ajo vendos të ikë në mënyrë të paditur, qoftë për familjarët e saj, qoftë edhe për bashkëtuesin. Ky i fundit do të kërkojë ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë të sqarojë rrethanat e zhdukjes së bashkëtueses dhe të sqarojë pozicionin e tij për familjarët e 36 vjeçarës të cilët e akuzojnë. Këto dhe shumë detaje të tjera të kësaj teme shumë delikate për shkak edhe të bashkëtesës shumë të vështirë dhe absurde nga ana e gjithë atyre që ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë, për vetë diferencën e moshës që ka 63 vjeçari me anë të 36 vjeçares, por do të flasim pikërisht edhe për mënyrën se si janë njohur këta të fundit. Ka shumë detaje për diskutuar ditën e sotme, vetëm pas pak me mua dhe të ftuarit e mi. Fillimisht ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegja Imani Lakmataj. Nga dështimi i martesës së parë deri te braktisja nga gruaja e dytë. Kjo është historia që do të trajtohet sot. Ragib Gashi nga Prishtina ka kërkuar ndihmën e emisionit me zemër të hapur pasi ai ka pohuar se ndihet i rrezikuar, i vetmuar dhe i braktisur nga gruaja e tij. Ai tregon se pas 10 vitesh divorc, u njohën nëpërmjet telefonit me një grua tjetër, e cila i kishte telefonuar dhe i kishte kërkuar që të njeheshin. Pas njohjes me këtë grua, vendosin të martohen dhe jetojnë së bashku. Ai tregon se kishin një marrëdhënie të mirë dhe të lumtur deri në ditën që ajo u njoh me dikë tjetër, i cili jeton në Zvicër. Ragipi tregon se bisedat e saj dhe tradhtin me burrin tjetër i ka konfirmuar nëpërmjet rrjetit social Facebook dhe aty është hasur edhe me video nudo të saj. Mes gjithë kësaj peripecie, Ragipi tregon se ndihet i rrezikuar, pasi ajo ka përfunduar si pjesë e bandave dhe disa grupeve kriminale, si dhe gjendet nën akuzën e familjarëve të saj, të cilët e akuzojnë atë për zhdukjen e saj. Për më shumë, dishni rrëfimin e Ragipit. Kjo është historia që do të trajtojmë ditën e sotme, pas pak virtualisht do të shkojmë në Prishtinë. Me mua në studio do të jetë avokatja Entela Mustafaraj. Përshëndetje Entel. Përshëndetje. Mirë se erdhe në studion e emisionit me zemër të hapur. Falenderoj për pjesëmarrjen tënde. Do të flasim pikërisht për ato tema delikate, të cilat mbeten ende tabu për shoqërinë shqiptare. Flasim për diferencën e moshës dhe për bashkëtesën, dhe kësaj radhe nuk jemi më në Shqipëri apo jashtë kufijve të Shqipërisë, siç ndodh me shqiptarët e Shqipërisë, por jemi me një shqiptar të Kosovës dhe do shkojmë vetëm pas pak të shikojmë mënyrën se si është njohur çifti në fjalë, një 63 vjeçare me një 36 vjeçare, se si njihen ata të dy nëpërmjet rrjetit social Facebook dhe si përfundon bashkëtesa e tyre, duke qenë se zonja ka vendosur që edhe me familjarët e saj, edhe me bashkëtuesin të mos ketë asnjë lloj lidhje dhe të largohet në mënyrë të mistershme. Unë shpresoj që zonja të na ndjekë ditën e sotme dhe të reflektojë, duke qenë se regjia do të ndihmojë në këtë moment me numrin e telefonit që bën të mundur çdo telefonat, drejt për drejt dhe live në studion e emisionit me zemër të hapur. Faleminderit Entel dhe përballë teje do të jetë Eduard Tafa, psikologu klinik, psikologu ju në përshëndetje, përshëndetje Edi, mirë se erdhe. E pashë që fillove me një lloj buzëqeshje, pikërisht prezantimin, mënyrën se si unë e trajtova këtë temë. Ke diçka interesante përpara se të përshëndesim edhe zotin Gashi? Interesante është gjithë fakti, domethënë të trajtojmë një dashuri të tillë, nëse është vërtet dashuri, por besoj që kur ne të futim brendësi saj do edhe të marrim pak më tepër informacion, do shohim nëse është dashuri tipike apo jo. Por në mbrëmësi të emisioneve që kemi patur dhe kemi trajtuar shumë emisione, ku në kontekstin kryesor ka qenë dashuria, por më pas kemi bërë një ndarje midis nevojës për dikë apo dashurisë për dikë, sepse dashuria është një lloj ndjenje jashtëzakonisht shumë e fortë për të arritur dhe për të bërë ballë nosha gjithë pasioneve tjera të njerëzit. Përgjithsesi jam shumë fakti interesuar dhe kurioztar për të parë më tepër informacion në mënyrën se si është ndërtuar kjo pjesë dhe për të parë nëse ka patur vërtet atë dashurinë që ne kemi trajtuar edhe në emisione të tjera apo jo. Mirë, lidhemi drejt për drejt me Prishtinën, me 63 vjeçarin, me zotin Ragib Gashi. Përshëndetje zoti Gashi.
Përshëndetje. Në radhë part, falenderoj që i ke besuar transmitimit e emisionit me zemër të hapur për treguar historinë tënde, sa delikate dhe tabu për shoqërinë shqiptare, por njëkohësisht edhe shumë shqetësuese për ty vetë. Mund të më thuash si e njohur ti edhe bashkëtuesja jote 36 vjeçare, sepse edhe këtu është një mënyrë interesante e të njohurit. Kohët e fundit, nëse ne në këtë studio flasim vazhdimisht për njohjen me mblesëri, me sa duket mblesi tashmë është zëvendësuar me këtë mblesin digital që janë rrjetet sociale. Më dëgjon zoti Gashi? Po. Atëherë si e njohur ti dhe bashkëtuesja jote? Po, shpori dishta me përshëndet stafin dhe emisionin. Juaj është një emision i merituar dhe emision i qëlluar. Ku në i shfosh ndjenja tona, rëfimet tona dhe anrat tona. Dhe bo ashtu respekt për të stafin, njëri një staf i mrekullueshëm. Po, mund të përshuj diçka ashtu në rrethona të shkurta ndoshta. Për herë të parë, ishte një mëngjes i pas zhurë nga gjumi, me të ngrëj telefoni, me të ngrëj telefoni dhe me qenë se më doli gjumi, unë nuk e kapa telefonin me herë me hapë. Këm hapë telefonin pas një ore vete këm të jirë të një, kushëm ka të jirë kënë umërë. Edhe u lemruhe femën, sot këm të jirë, gabim këm të jirë. Ato, e këm dërpej telefonin, ka thirë për sëri prapë, këna njës me folë, kush je ti, kush je mune, edhe me pak fjallë, këna një është pak, edhe dita ditës, fjallë ma të epër, duke besiduar, jam i pamartume, është e pamartume, edhe i këna fillu ato bisedat tona. Po, kanë qenë bisedat për pasër ta jo, me shkruhe, e me folë, me fjallë, ku të dionë, s'ka folin, s'ka mësë. Zotir Ragip, zonja pretendonte se ishte e pamartuar, ndërkoj që ju keni deklaruar... Veshpa, këtë të ashtë hië dhe këtë të ashtë në, kuptoni pak. Më thëtë, une e kam vetëm një thmi. Një thmi, do të thëtë e kishtë atë thmi. Mirë po, një të mi, po sot përben, me atë ben fetare, kutilion e tore që shpërben, sot përsh, këto mësë mashtra, se nëse e baj që të punë unë e kështu, unë e ma me familje time, jam gjysëm e larguar dhe do të larguar në nga familja krecisht. Mirë po, dita, këna folë në viber, i këna po një një njëtërin, disa herë, po dita fundit, i këmë thonë, mosëm thërë mo, më thërë ke prapë, po prapë e vazhdu ma të bisedat, po dita fundit të konë, kër i këmë thonë, mosëm thërë mo, hes, mo, kur, ka thonë, lem, veç që të ditë, ka qenë dite prente, po me nëjë dhejë të martën, të martën të epit atë tjallën e fundit. Gjatë aty në ditëve, mes aty në ditëve, na kena folë për sëri. Kena folë, po jo, për atë ditën e fundit, për qënën e fundit. Po, kur orda e ditë e martë ka qenë e ditë e fundit, une në mëngjes heret, jom njësë përshku në atë venin ku konë kjo. Kaja ka qenë, ka thonë, mujna më taku në Deçan. Në Deçan. Krecisht një kohje tjetër të vendinjës së tajna. Kërë këmë shku, gjatë rrugës, të duke shku, më lemron në telefon, thëtë, vala, hajde me arrëm se e këmë vendos me arrëtë. Unë gati këmë rrinë atë në Deçan. Mirë po, në këmë rrinë me Vanes, aja në Deçan kam rrinë dikon një dyorë para me, më ka pritë dikon që këmë bo Vanes dhe e saj këmë gjithë, më kërë shumë, edhe jena takue, jena orët të kënira për Prishtin, me një taksi jena orët. Po? Kër jena orët Prishtin,
i kena shku në restoran, kena hongër buk. Prej Prishtinës, nga Prishtina, nuk kena orte shpia, po jena dolë jashtë Prishtinës, jena shku tjetër kohën. Zoti Gashi, për para se të regoni se si ka qënë bashkëtesa jua, njoja, që ju e të reguat pak, më për para, unë duat të ndaloj vetëm pak, duke qënë se ju për një farë kohë e keni folur në përmjet telefonit, dhe nuk e di se sa jeni shprehur hapur me njëri tjetrin, ti një 63 vjeçar, i cili shkoj, takoj, mori për të bashkëtuar një 36 vjeçare. A bënte problem diferenca e moshës për ju? Edhe këtu vi. Po? Edhe këtu vi, po. Kërë i, do mën po, fulli këtu, me jarë shpelohë, më dhënë. Kërë, pasi që e këmë morën, pas disa ditesh, në shpejë, shpe këtu këna qenë, e njëna ullë edhe këna bisedu edhe për këta. I këmë thonë, unë i këmë shtu pytin, hajde tregëm, qka, më ka thonë, tregëm mu, pëse mëret një muën këtë moshë ka që dvjetër. Po? U përgjesh. Ka thonë, përshka këtë vuhe e tjeve të mija. Dhe rëthonën familjarë që këmë posë nga rkes të madhe me punë, këta të kene marë me furë, furtari, punë shpe, punë këtë, i këmë kryo në atë punë e thmive të konatat të mija, jo këmë lotë teshat, mi gjushin për dritare, unë i punësha, dhe bukën u bajsha gati, unë gjumën që gjumën në këmë ujtën me botë mirë, po rrasë një fundit sëtë kërë e këmë vendosi, dhe që shë më largu nga shtëpia, sëtë kështë, sëtë e këmë digju një vlavën në tim, kërë ka thonë se kjo nuk ka më martu e dheri sa të më rritën më thmija, këtu jëmë prej keq edhe këmë vendosi, dhe që shë më largu për shmisë. Mirë, me gjitha të, zonja kishte pasur një martesë më të hershme? Po, më hershme që të hershme, unë atë të kështu orë halo, 4 martesa i kështë posë. 4 martesa? 4 martesa i kështë posë. Po, pse kishtë ndështuar të gjitha martesa të zonës? Ta është, kërë ku morë shpi, pas disa javësh, unë ka të regu vetë. Kanë qënë tjesht bashkëtesa, apo kanë qënë martesa ligjore? Se është pak absurde, një 36 vjeçare 4 herë e martuar. Ka qënë thjesht bashketesa, apo martesa ligjore, e celebruar katër? Katër herë e martu me para me një fëmi, e tri martesa tjera pa fëmi. Pra, po pse i kishin dështuar këto martesa, zonjës? E kështu pyetje, zëtë kështu, dy vena vetëm ka largu nga shpia, anë dy vena e përshkun, ju më largu unë nga e. Më shkak, se ka qenë një shmutë pëse që kështë, njëri paska qenë invalid pyltor me profesion paska qenë dhe aj e paska rohër bukur shpesht edhe paska punu atë në gëlqere gjatë verës dhe sështë tër ditën gëlqere unë edhe kunata jemi punëshëm edhe në gëlqere punëshëm gëlqere edhe ata e shqetëshin në dhjëllë në ftofti e kutidjone edhe plus buk nuk në dhepshin me hongër. Pra një zonjë që ishte plot vuajtje, ishte nëna një fëmije me 4 martesa të dështuara, por dhe e kishtë trajtuar në familjen e saj. Gjithse si a ju të reguaj sinqert e hapur me ju, por ju vetë, qëfar ndjetë për këtë zonjë? Një keqardhje dhe të bashkëtoje me një njëri se ishte i vetëmuar, apo? Kisha dhimbje përse. Kisha dhimbje, jo se e doje. Dhimbje përse, kur mi përshkuj ke kjo. Këto, po, ishte shë pytje, ta shku po do këta në kalumën ma mira, po ma mirë këto. Mu më falenderoj, kështë do herë më ka falenderoj, kem qenë të lunë të mërë, të dytë, me bosjeshi kem qenë të dytë dhe njënë një tjetërit. Gjithë bunë bashkë kemi qenë, përveç puna që në kanë do, ma shumë kemi qenë në qytetë, në sheshë kemi hongër bukë, se në shtëpinë tonë. Kështu që na u kanë pasë mërzit edhe ushqimet dhe përshesh e përëzitëshme dhe e leshme që ashtu se nuk na u hanke. Mje po ka qenë e lumë të reja, dhe ma ka shtru pyqen muë, aga përgjeshen muë ma ka dhonë, vetë pa e pyqenë, ka dhonë ti me ndonë që, disa herë, ti me ndonë se ti je i vjetër e unë e re, e po bëjt diçka tjetër e unë e të dhe ka. Sa jetuat bashkë, sa jetuat bashkë, deri me datën 26 marë, si ajo u largua nga ju? Ofërë 2 vite, po aqë fërë të kene qenë të lumë të të dytë ndajtë njënë, të dytë kene qenë të lumë. Pra, arrite ta doje këtë grua, apo jo? Edhe pse kishë diferencë moshe, arrite ta doje?
Unë e kom consideru ato, e kom, si kuna grue, po, po, e kom consideru edhe si fmi. Të kuptoj, vetëm, edhe është e natyrshme, zoti Ragip, që ta konsideronit edhe si fmi, se ishte një 36 vjeçe, por po, ju e konsumonit po, marrëdhënien tuaj në të gjitha aspekte, po, dhe nuk mund ta quaj e fmi. Ato, edhe ajo kena pas biseda kështu, edhe për këta, po, aja ka qenë e lumtur, ajo shikonte figurën e babait, të vllait, apo edhe të bashkëshortit e këty? Qysh? Ajo shikonte figurën e babait, të vllait, apo të bashkëshortit e këty? Çfarë figure shikonte ke Ragipi? Figurën, po më thënë. Për juve, çfarë mendonte ajo? Të konsideronte si babain e saj? Ka qenë ashtu shumë e sjellshme. Po mirë, atëherë shtrojmë një pyetje. Si ka mundësi zoti Ragip, një grua kaq e lumtur, në krahat e një 63 vjeçari që ka bashkëtuar prej 2 vitesh, të largohet në mënyrë të mistershme me 26 mars? Tregoj tash. Edhe këtu përgjigja, sepse të onë s'ka pas s'ka me punu, e? Në shpe, s'ka pas s'ka qenë në ngarku me pëpun. Tha, si në, për shëtë ditë jena do në qytet, jena shetit, edhe kena hongër ushqimin në qytet, rol, kena hongër të shpia. Po? E tash, unë e kuptoj ato që duhet me aplëcu, qdo grus, në do kushte. Po? Unë e kum e di, ato e kuptoj. Qdo grua me ndonë qysh me pas një burë që nuk e bërtet, nuk e ra, nuk e maltretën. Pistari, është e lumtur me to, si është e lumtur me to, del shëtitet me to, është e lirë, ka qenë edhe lirë, u dole edhe vetë, po më ka lemru, më ka telefonue, a shkoj, a i e pini kafe, a ha një pizë, më ka ru shpesh edhe mu të shpia. Po? E, a e gruja që thotë, edhe mi dvesh një licenë qka i duket, po që do të sajrë jena dole në qytetë, qytet rol ka pështu një ditë që nuk ka bledi qka. Me dëshirin e saj edhe pa dëshirin e saj. Atëherë, zoti Ragip, kështu si ju e tregoni historinë, dukeni një çifti lumtur, por që ne nuk kuptojmë largimin e kësaj zonje. Ju thoni që ajo nuk ishte ngarkuar me punë, edhe pse një 36 vjeçe. Atëherë, pse ajo nuk filloi një aktivitetin e saj, një punë të saj, që të kishte hapësirat e saj dhe mbasi të vinit ju nga puna, mbasi të kishit punuar të dy gjatë orëve të paradites ose edhe të mbasdites, të dilni dhe të frekuentoheshit me njëri tjetrin? Pse nuk filloi një punë zonja? Po shërë, shpesh herë më ka ardhë mu të puna, më ka pritë të puna, kur ju më dollë. Njëra taku, pa orë në shpesh. Po të presi ty është diçka tjetër dhe të punoj, ajo vetë është diçka tjetër. E, shë që, unë e tash në kohë të fundit e kom punësue. E keni punësuar ju, apo është punësuar vetë? Ka punu vetëm një javë, e ma tash ka pas më janisë punës për gjithë. Zoti Ragip, ti fletë gjithmonë në vetën e parë, që ti ke dhënë të drejtat asaj grua edhe të punoj, edhe të arktohet, edhe... Po, e lirë ka qenë. Ajo ka pas lirin e saj, të drejtat e saj. E ka pas lirin e saj, edhe më falendrua, edhe ta shumë ka falendrua, edhe pasi që jo dalë për shpiq. A ju tha, ditën e 26 marsit që është larguar nga banesa ju, a ju tha diçka, ju lajmëroj? Po, si që në kom qenë këtu, këtu edhe... Se mujnë e fundit, mujnë e fundit, ose me thonë dy mujtë e fundit, e kom, u shirke një pomje tjetër të aja, një skuqje dhe styra këtu filloj më ju bot tjetër, më ju të halohue, që ka qenë shnurë. Mirë po, filloj me diçka si me qenë agresive. Edhe kështë e frikë, ka pas frikë gjithmonë, pe që ka arët, ka pas mërzi, që onë të shpesh, dhe ka pas frikë që një zhurë mënia, apo një zoj lartë mënia, apo një kerë me kalu rrugës, kjo lëvëste, u tremke edhe e të regoj e frikë në që i ka. Pra, duke që ishte në një gjëndje emocionale ju të mirë, po a morët masa ju për këtë gjëndje emocionale? Po është e pëllëm ko, kjo ka, pëllëm ko ka. A morët masa, zoti Ragi, për gjëndjen emocionale të bashkëtuesës? Po, i kom zonë me shkojnë atë të mjeku, përse ki jësë atë dhjo për njësra, e marrë ke keshën e me marrë, si me dhunë e me shuë. Mirë, unë duat të ndaloj pak se mba si kësë... Në kohë të fundit, kur kohë dollë, aty ju ka duhtë me shkute mjeku, pa të që. Mirë, me gjitha të zoti Ragip, në bas largimit të bashketuesës të ndë me datën 26 mars, kur ju nuk keni qënë i pranishëm në shtëpi, pa varsis të bas... Jo, këmë qënë të shri. Ju keni qënë, mirë, do flasim për 26 marsin. Familjarët e bashkëtuesës të ndë të kanë akuzuar që ti që e more
ti duhet na thuash edhe vendodhjen e saj sot. Ti mendon se jeta e bashkëtuesës është në rrezik sot që flasim? Po. Po, se në fillim ju kom lemruën e aty në vllaznive të vet, nuk kanë dashën me fol me mua hiç. Po. E got fundit, kur e kanë kuptuar do shkrimet mija që i kom dërzuar në policie këtë dionë, atëherë më ka lemruë, mi vlojë sojna, edhe më ka kërcnuë, o na të të e lypëm, na dina se ashtë të të dhe të të e lypëm. Mirë po, kjo i ki shkru bashkë që ti na vlojë, i ki shkru se unë e jom dalë për atë ujët. Ok, mirë, ne do flasim pas pak për mënyrën se si është larguar dhe problemet që kemi familjarët e saj dhe a kanë qenë dakord ata pikërisht me bashkëtesën tuaj. Vetëm pas pak të lutem zotë Ragip, se jam e detyruar të dalë një hapësirë publicitare. E kemi mbaruar pjesën e parë të këtij emisioni, rikthehemi pas pak së bashku për të mësuar detajet të tjera të kësaj historie që të kësaj të gjonë të trondit, por edhe të bënd të reflektosh, edhe të komentosh. Unë pash që gjatë pjesës e parë, kërkon të ndërrynte edhe avokatja Entela Mustafaraj, me pyetjen e saj, do rikthehemi më njëherë pas publicitetit. Publicitet. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, kanë gjallur diskutime edhe gjatë hapësirës publicitare, historia e 63-vjeçarit me një 36-vjeçare për mënyrën se si ata janë njohur, kanë bashkëtuar, ashtu siç e prezanton edhe zoti Ragip, një grua e cila ishte i lumtur, i plotësoi gjithçka, flet gjithmonë në vetë parë sikur të ishte një pronë dhe gjithë konfirmimet e asaj që bënte zonja duhet kalonin nëpërmjet zotit Ragip, pavarësisht se ai e quan një grua të lirë dhe të lumtur. Unë them që nuk ka një grua të lirë dhe të lumtur në qoftë se ajo është me të vërtetë ashtu dhe t'iki dhe të braktisi pikërisht bashkëtesën shumë të suksesshme siç e prezanton edhe zoti Ragip. Megjithatë, familjarët e saj për këtë bashkëtesë me 63-vjeçarin, me sa duket kanë ngjallë shumë polemika, jo vetëm kur zonja është larguar me 26 mars nga panesa e Ragipit, por edhe për mënyrën se si ata janë njohur dhe kanë bashkëtuar 2 vite. Lidhemi me Prishtinën në këtë moment me Ragipin. Ragip, më dëgjon? Po. Atëherë, fillimisht, kur zonja u largua nga banesa e saj për para 2 vitesh dhe erdhi tek ju, familjarët e saj ishin dakord për këtë bashkëtesë apo jo? Familjarët e saj, po thënë se si pas fjallëve të kësojna, ashtu më ka thonë që mos shko më ju lemruhe. Pse? E arsyeja sepse nuk dojnë ata, nuk flasën me muhe. Por ndërkohë gjatë këtyre 2 viteve, këta familjara u interesuan për bashkëtuesën, për njeriu në tyre? I kom të regu kësojna, duhet me i lemru pa tjetër, duhet me i lemru qësë si, edhe ju mundu gjithë mojë në atë formë shkuë, që me qenë në kontakt me ta, po pas një mujve, dikon, prafësirë shpëthëm, e kom pa djeni në kësojna, bashkëtuesës time, e kom thirë vllavën e saj në telefon. Edhe i kom thonë me këtë fjallë, ku është në telefon, ku është thirë, kom thonë, unë jam Ragip Gashin nga Prishtina, motra e juaj është te une. Ka thonë, u përgjez, kur më sërë marë këtë, me që fjallë më ka lanë, kur më sërë këtë, edhe më ka fyje. Po, gjatë 2 viteve që ke jetuar me bashkëtuesën, a komunikon të ajo me familjarët e saj? Keni vërre diçka? Se kom punë në kontakt me disa familjarët sojna, ma vonë, mund të regoj atyo, kom punë në kontakt, po, kjo nuk e ka ditë që kom qirë këtë lovën e vetë, mirë po pas një kohës e kom qirë në internet me konatën e sojna. Ka fillu me bisedu me konatën e sojna, biseda shpeshta, mirë po pas një kohës, aja ja banë surpriz në nënës, sojna bashkëshës në stime telefonin në viver, edhe shef fillojnë me biseduatë me ta, edhe me nënën. Po. Edhe me nënën, se kjo qënë të përgjëdhjet qënë të përgjëdhjet. Qëfar diskuton të me familjarët, me motrën dhe me nënën, zonja? Po, diskuton të fjallë të kalumet, që të tyre, fjallë të onat që eshëm në këtë bashkë.
Ok, atër, ndalujmë pak, zoti Ragip, ke 26 marsi, ndalujmë 24 orë më parë, tek 25 marsi, ju keni qënë bashkë, mbani mund çfar ka ndodhur me 25 mars, një ditë për pare se zonjat largohi, keni pasur probleme, keni pasur debate, jo, ku shkuat? Jo, kur probleme s'kina pos, kur fjollë, dronda me njënë tjetër nuk e kina pos. E mbani mund çfar ndodhi me 25 mars, ku shka qënë rutina kur, juaj, ku shkuat, me çfar humorët? Kur, gjithë bërë një nga konë bësjeqe, për gjithë dhe ko. O, pe punës të që e mërë, dhe me këzim ju mërë në shve, edhe kjo me këzim më më ka pritë. Okay, ose më ka përqiel, më ka përqiel, kur i më shku në punë, me këzim më ka përqiel. Atër, qëfar bët me 25 mars të dy bashkë, qëfar bët atë ditë, mban mund? Po, 25 marsi, po ka qenë kështu normal këra qenë. Dolit atë ditë, ëngrët jashtë si çdo ditë. 25 marsin nuk jena dolë në atë në shetigje, sepse qërë edhe koha e vështirë, a, me të 26-tin kena pas me dolë. Po? Në qatë kohë, kërë o dolë kjo, që o dolë përshmisë, në qatë kohë kena pas me dolë. Okej. Okay. Po, kjo e shvizdoj rasin me do fjallë tjera, i shkon për shpërgadit ma për para, me do rrëva e kujtë gjune, i kalon jashtë shpisë, tëni ka shvizurosin që është tëni u dollu, një konë me anë shve. Pra, ju keni që në shpia, ju kishte përgatitur më për para, thatë ju, disa plaçka të saj, që ku i kishte lënë? Atë rrugat e vete, i kishte përgatitur më, mu, ma parëm, thash, shko bleje, shko në market, bleje do detergjent. Thash, pritë në shpak të pushet, që thash e da për market, në të shkoj ma gollë, da për lojt dhe do tesha. Ndërko, dhe po shkoj për ja marë nonës time, do tesha për ja lojt, se është plok e vjetër afer të njëqore. E ja ka morë ka herë, e di që ja ka morë, e dhe pjallojnë, në thash, apë gjitë të gjendë, sa e kam edhe një guaj. Po thash, që thash, në shkaj marë në edhe të gjendë tjere. Tu dollë në qatë ku, me të pagin a konë bashkë të dollë, kështë minimum e mi morë atë tesha, që ka thonë. U më këtirë në telefon një motër e jemja, e kjo gjithë herë ka full me motër e teme në telefon, dhe ka posë sefe ka dhe ka doshë të farë, edhe, njëra tjetërën. E a ditë nuk folin telefon, po veç u avjet nga telefonit kishe me pokshtë para kamerës, po nuk e bajke para kamerës në qatë kohë. Unë të folin me motën e në qatë kohë ka shëzutën u... Ti nuk kuptove asgjë, zoti Ragip, nuk kuptove asgjë që do largohi në atë moment? Nuk e kuptove ndryshimin e sjelljes së saj? Nuk kuptova në atë moment, asë nuk e kom pritur. Nuk e ke pritur se keni qënë të lumëtur. Por, arsyeja që ajo kishte përgatitur gjithë shka, ashtu si ti e pretendon në këtë studio. Pse duhet të largohi dhe ku mendon se ka shkuar? O e, tëni, une kom telefonue, asajna, mendoja që ka shkuat e nona nuk i shkanë. Tëni, i kom telefonue, nuk më ka apë telin me herë, më ka apë pak më vënë. Qëfar të ka thënë? Pa, ka më vënë, ore, ju më dalë për atyujtë, e kom zjedhë rrugën teme, e dinti që me vlasni, unë nuk fulli, po? Edhe, po du me vendosë vetë, me dalë për atyujtë, edhe me pasë një jetë të lumëtur me qenë e lirë. Pa, e kishtë një jetë të lumëtur dhe të mirë, si që e thoni? Nuk po du më martuhe. Më ka thonë në që në fjarë. Se e keni diskutuar së fundme që nga bashketesa mund të kalonit në martes, që do bënit një martes, një celebrim, e kishe diskutuar? Po. A jo mendonë se është të rëmbur për këtë gjë? Jo. Okej. Si mendoni ju, ku ndodhët aktualisht zonja, që do bënit një jetë të lirë, të lutur? Pash ato, që mi morë informatat e sakta, pas një o dite, ja ko morë Facebookin asojna. Po? Edhe për fatë, hasa atë që një që i kishë komuniku me to me shkëm, që se jo veç atë dite, po edhe maherët i shkon ka munduhet me dalë, mu largue, po s'ka pas me mujtë, që pas ati në shkrimër që i kam këtu, me shkëzurasin, po atë dite do mëne ka shkëzurasin, edhe në të shkrimër shkun të i thonë njëna tjetër, muetra jem, me to jenë njëtë vështë në Facebook. Mu para një kohës, pas pyte mu qka është smunja epilepsia, ja kom përshkruhe, do më thonë aja ishme epilepsi. Edhe në shesë jenë takuve me to, me dikon tjetër, jo me këto, ja ka që tjetër kona, ja ka që edhe kjerën, edhe në shkuat dherën fejzaj. Po për me garantua ja këto, se unë jam filonja, nuk i ka besu kjo, ja dyherë ja kështë që dokumentin e identifikimit.
Pra, basike se zonjës ju keni zbuluar në Facebook-un e saj, që ajo komunikonte me meshkujt të tjerë. Po, edhe me moshkëti, tani filloha me zbulu që ato që ka komunikuar me moshkëti tjerë. Ko, mui me thonë, mui me qenë edhe ofra 200. Okej, mirë, me gjitha të ju thatë, mirë, se është jeta e zonjës edhe numrin e telefonit ju lutem edhe njerë, në qofë se zonja do të ndjeki drejt për drejt, letë ndëry, edhe të japi pak edhe versionin e sajë, ne këtu po shikojmë në transmitim live, në këto momente ndimuar nga regjia, pikërisht komunikimet e zonjës nga Facebooku i saj me disa personat të tjerë. Pse familjarët e saj, që do të më ndihmoj kolegja ime tani në këto momente të lidhemi dhe me to, të kanë akuzuar pikërisht ty dhe ti gjërat po i sjaron edhe drejt për drejt në studion e emisionit ton, po i ke sjaruar edhe në polici. Pse ata të akuzonin ty? Unë më përgjith se unë duhet me gjithë se ku është. Me qenë se ata e dinë se është të unë. Pra, ti ke një detyrë morale që ta gjesh zonjën, a ke dyshime? Po, a ke dyshime se ku mund të jetë? A ke dyshime se ku është zonja? Obligojnë mua, unë me gjetëm. Okej, pra ndaj ti kërkone dhe ta gjesh zonjën. Mirë, a mund të më thuash Ragip, ku pretendon se mund të jetë zonja? Se ne kemi një numër të sajtë të telefonit, po na del një person tjetër. Se shë që unë, kërë ku mërë dokumentin e asojna që e ka... Ja ka dërgu kësojna, pas BM në sojna e datin dhe sojna, aja është në Ferizaj të qëndruhe, edhe nuk ju shku të ajo, po e kom lirë dikon të fshatit sojna, e ju shku në fshat sojna, kom gjithë vlovën e asojna, përmes Facebookit, tu vetë njerës që në konë qëti fshatit të asojna, shuqet sojna, edhe këmë rëmë kontakt dhe të shpia tina me vlovën e tina. Ja këmë përshkruhe, i shkon njeri mirë që u prekë shumë keqë, shumë keqë u prekë, unë e këmë përshkruhe rrasin, edhe më tha, unë e shkoj sëtë në Ferizaj edhe këshyri që ka me bo. Unë e më shku në Ferizaj, edhe në Ferizaj më shkuhe, për herë parë, Ferizaj më shkuhe, me qatë rrugë, jë më shkuhe në Ferizaj, po nuk jena taku me to, s'kena mujtë më takuhe. A i shkuhe në Ferizaj, e në mërëme i këmë telefonuhe, a kjenë Ferizaj, bre, ta kesh, për ti nuk gjitha se nuk boni telefoni. Okej, e këna lonë njësër, njësër ti më shkuhe në atë prapë Ferizaj, e me to bashkë jena shkuhe, nuk deshta me shkuhe, po vetë u murë, më kërë, me kjerën e ti, u murë vetë të të shpia ku domon kish banua që ashtë a more informacion që zonja ka qëndruar në Ferizaj apo jo? Zonja nuk e gjete por pyet e beson. Disa dit ka qëndruar të. Pastaj që ti shkuar? Shkrimet i kam këtu, i shkon një për nga fush Kosova, ja qënë do të kohë dhe asoj, no? Po? Që i kam shkrimet me mesin gërë, ja qënë do të kohë dhe. E bojnë ata një farë pazarin me zveti, do të spomi me fullësit, qëka? Po? Edhe... Ja qënë 50 tëra, që është në shkrimet që qënë këtu, edhe me qëtë 50 tëra, dela ja me atë qëqen e vetë, dhe e sërmet e blenë edhe një numër telefonit, i bënë 3 numër telefonit. Po, zotë Ragi... Ajo, tash është largu nga të, e ku është, tash është në Ferizaj, po, në Ferizaj është, nikon, po... Ta shku është nuk e dhjane. Atër, zotë Ragip, në këto momente do më ndihmoj regjia me një numër telefoni që ne i kemi gjetur zonjës. Por, për fatin ton, ne komunikoj me këtë numër telefoni dhe pretendojnë që është një zotëri dhe një zonjë. Unë do të mundohem ta telefonoj këtë numër live, ti kërkojmë djesë, ti themi kush jemi dhe qëfar kërkojmë dhe në qofë se e një zonjën tuaj apo jo. Në fakt, emrin e zonjës ne nuk duhet ta bëjmë publike, sepse ne ndërhymë në jetën e saj personale. Ky zotëri, ja kemi dërguar në WhatsApp pikërisht emrin e zonjës që ne kërkojmë, dhe pretendon që nuk e nje, po do të na ndihmojë që ta gjejmë. Të shpresojmë që ky zotëri të bashkëpunojë me ne. Edhe pse jemi të sigur që numri i telefonit është i bashkëtuesës tënde, por gjithsesi, ndoshta mund të mos kemi të bëjmë me zonjën. Nuk e di, a e kam këtë telefonat live? A, telefon. Numri juaj është përkohësisht jashtë shërbimi. Atër, ju lutem edhe njëherë, do doja nga regjia të kishim mundësi të lidheshim me një numër telefoni që të na përgjigjej, ndoshta ose ma dërgoni mua dhe e marun live dhe drejt për drejt nga telefoni celular këtu. Të lutem, Anila, më dërgojo numërin e zotëris, ta telefonojmë.
Dhe ndoshta të lidhemi dhe me familjarët e saj. Gjithsesi, unë do t'jap fjalën Entela. E kemi kuptuar pra pikërisht që zotria e kërkon për të pastruar figurën e tij, nuk i intereson se ku është zonja, kush është shijeta e zonjës. Familjarët akuzojnë që motra jon ka ardhur tek ty dhe ne kërkojmë pikërisht nga ty, sepse nga shtëpia jote ka ikur zonja, ka të drejtë të mbrohet, sepse sipas reagimit ka qenë një grua e lumtur, por unë nuk e kuptoj këtë lloj lumturie që pretendon zoti Gashi. Gjithsesi, ne t'i japim orientimin e sakt juridik, sepse kodi jon civil është shumë i ngjashëm me kodin e Republikës së Kosovës, por që është shumë i përparuar se sa joni. Zyra jote avokatore bashkëpunon me zyrat avokatore në Kosovë. Mund të më thuash diçka më tepër për këtë rast? Po, ne si fillim doja të falenderoja zotin Ragip, i cili ndau me ne këtë histori personale dhe do të thoja deri diku delikate nga vetë natyra e çështjes. Ndodhemi përpara një bashkëjetese e cila nuk është e hartuar me akt notarial sipas kuadrit ligjor. Alo, përshëndetje. Të lutem. Përshëndetje. Flasim drejt për drejt nga televizioni News 24, jemi live në transmitim, unë jam Evisa Meti, drejtuesja e emisionit Me Zemër të Hapur. Zotri, më dëgjon? Zotri, më dëgjon? Ju flas nga televizioni News 24. Kam vështirësi në të komunikuar me zotrin. Kemi komunikuar në fakt edhe ditën e djeshme. Na ka pretenduar se do të na ndihmonte të binim në gjurmët e bashkëtuesës së zotit Ragip Gashi. Ne pretendojmë që është numri i telefonit i zonjës. Nuk e di, zotria nuk më flet në këto momente. Zotri, më dëgjon? Me sa duket kam një problem, do të mundohem ta marr gjatë hapësirës së dytë publicitare zotrin për të kuptuar më tepër se çfarë kërkojmë prej tij. Po. Po Entela? Atëherë, po thoja, ndodhemi, nuk e di nëse kam edhe zotrin më. Po, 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 Ragipin e ke. Po. Ndodhemi përpara një bashkëtese. Po. Ku sipas kodit civil shqiptar normalisht dhe kodit civil të Kosovës, ky ligj ka ngjashmëri. Në këtë rast, bashkëtesa nuk është deklaruar para noterit, sepse ligjërisht, nëse jemi përpara bashkëtesës, ajo duhet të deklarohet me akt notarial përpara noterit për të përcaktuar ato rregullat dhe kushtet e bashkëtesës. Në këtë rast, nuk jemi të deklaruar. Ka një lloj përgjegjësie ligjore zotria, sepse zonja është larguar nga ambientet e shtëpisë së zotit Ragip Gashi. Por, dhe me familjarët me shumë të drejtë mund t'i thonë, zotri, ti je personi i cili e more nga shtëpia jon dhe jetove me të prej rreth 2 viteve, ne nuk kemi dieni se ku është motra jon, atëherë të lutem më jep një shpjegim. Në këtë rast, do donim të dëgjonim dhe versionin e zonjës për të përcaktuar nëse është fajtor zoti Ragip ose jo, sepse ai deklaron që ne kemi pasur një bashkëtesë shumë të lumtur, kemi pasur një bashkëtesë normale, një bashkëtesë që sipas ti nuk ka pat problematika, ku dhe vet ai është i habitur se si ka ndodhur ky largim i zonjës nga banesa, apo si është kputur bashkëtesa e tyre pa një lloj arsye apo pa një lloj kontakti. Megjithatë, zoti Ragip thotë që menjëherë mbasi zonja hiku, unë i bija telefonit vazhdimisht dhe nuk ma hapi, më në fund ma ka hapur dhe u shpreh që unë do bëj një jetë të lirë dhe të lumtur, nuk dua të martohem, me sa duket ka pasur edhe presionin e një celebrimi të mundshëm, sepse është diskutuar. Ndoshta, thotë zoti Gashi, unë do shkoj dhe do shikoj jetën time. Ai ka hyrë në rrjetin e saj social në Facebook dhe ka parë komunikimet me persona të tjerë, madje edhe video. Po ta shikosh në këto momente, ka shkëmbimin e fotove dhe të videove me këtë person, por edhe me persona të tjerë. Ne nuk e dim, personi që telefonojmë është bashkëtuesi i ri i zonjës, sepse ne numri telefonit na rezulton të jetë i zonjës. Dhe këtë i themi me përgjegjshmëri. Ndoshta zonja ka djeni dhe nuk do të jetë në kontakt me zotrin. Po mund t'i japi një shpjegim se nuk mund të largohesh nga bashkëtesa pas një lloj shpjegimi. Duke u bazuar në historinë që zotria tregoi dhe normalisht në jetesën e mëparshme të zonjës, të cilën duhet ta le këtu dhe nuk duhet përmend gjëra tjera sepse është jetë personale.
nisur nga numri bashketesave, të cilat ishin 4 të mëparshmet. Bashketesa me Zotin Ragip është bashketesa e 5, ndërkohë që ka një bashkëtes të re. Në po ne nuk e dim sa të vërteta janë këto gjëra. U bazuar në ato çfarë Zoti Ragipi. A thotë të Ragipi të vërtetën, a ka thënë zonja të vërteta të Ragipi? Bazuar në ato çfarë ka thënë Zoti Ragip. Po. Më duket ose në këndvështrimin tim le të themi që zonja i ka to largesa i bën për arsyet veta personale. Nis një bashketes për një arsye dhe kur i mbaron interesi e përfundon. Sipas Zotit të nis një bashketes të re. Kjo sipas historisë që sipas Zotit të Ragip, Ragipi thotë që edhe emocionalisht zonja nuk ishte, e qoftë edhe një makinë kur kalonte një zë i ngritur lart, atë e shqetësonte thotë Zoti Ragip. Kjo thotë se zonja ka pas ndoshta ndonjë çrregullim ankthi ose ndonjë çrregullim mendor apo nuk ka qenë emocionalisht mirë. Por emocionalisht jo mirë, por kanë konsumuar një marrëdhënie sa intime, familjare, emocionale, ligjore e gjithçka tjetër në këto dy vite. Prandaj një lloj përgjegjësie ligjore duhet ta ketë edhe Ragipi ose të paktën morale, emocionale. Ai po bën gjithçka për ta sqaruar situatën e tij, por nëse e ka parë që emocionalisht nuk ka qenë mirë, që ai duhet ta kishte nëse ajo nuk ka qenë emocionalisht mirë. Po. Duhet mbante një përgjegjësi ose ndoshta të diskutonte apo lloj përgjegjësie, duhet ta kenë edhe familjarët nëse kanë ditur që ajo vuan nga shëndeti mendor. Duket e çuditshme që familjarët nuk kanë dashur të kenë asnjë lloj kontakti sipas zotrisë dhe tani që ajo nuk po bashketon më me zotrin, ata e akuzojnë për zhdukjen e saj. Ose të paktën i kërkojnë një informacion për vendodhjen e saj. Ndërkohë që ajo është zhdukur në rrethana. Ne folëm për kodin ton civil edhe për kodin civil të Republikës së Kosovës, por dua të di diçka nga ty. Për sa i përket bashkëtesës apo edhe martesës ligjore, kritere moshe nuk ka. Jo, absolutisht. Përveç kriterit që 19-18 vjeç nuk mund të lidhësh dot. Mjafton që të jetë vullneti i lirë i palëve, pavarësisht moshës, pavarësisht diferencës shoqërore, moshës e tjera. Nëse është vullneti i lirë i palve, të dy palve, ata mund të lidhin për të jetuar bashk, mund të lidhin një bashkëtes ose një martesë. Kur bëhet një martesë apo një bashkëtesë e pavlefshme, Entela? Bëhet e pavlefshme një bashkëtes kur nuk është lidhur me vullnetin e lirë të palve. E para. Qoftë kjo kur njëra nga palët të vuan nga shëndeti mendor, se kjo dua ta lidh pak, ëh. E para është ka qenë i paaftër Ragipi për të kuptuar që kishte të bënte me një person i cili vuante nga shëndeti mendor. Për sa i përket kësaj që ju përmendni, nëse njëri nga bashkëjetuesët ka probleme të shëndetit mendor dhe nuk e kupton veprimin që është duke bërë, që do të thotë, ajo nuk e kupton se po firmos një akt martese, po ajo nuk e kupton se është duke bashkëjetuar. Po. Në këtë moment martesa shpallet automatikisht e pavlefshme, sepse ajo nuk është e aftë, nuk është aftë të kuptoj atë çka është duke bërë. Çfarë mund ta ketë të trembur zonjën nga ana ligjore kur Ragipi ka kërkuar kohë të fundit që ata nga bashkëtesa të kalonin një stad më tej, të shkonin në bashkëtesën ligjore, si quhet martesa? Mendoj se zonja nuk ka pas fare qëllim martese në këtë rast, duke u nisur dhe nga gjithë historia që zotria ka treguar, nuk është se ka pas për qëllim martesën, ka pas qëllim bashkëtesë për përfitim personal. Mendimi im si mirë, emocionalisht do pyes pak edhe psikologun, çfarë mund ta lidhë një 36 vjeçare me kaq shumë bashkëtesa nëse i ka pasur ato, ndjesë sepse ne nuk e dimë se çfarë ka kaluar zonja në jetën e saj. Gjithsesi dua ta pyes Ragipin për diçka në lidhje se po flasim shumë për zonjën, por ne harrojmë që mbrapa zonjës ka një familje dhe mbrapa kësaj familje ka dhe një fëmijë. Të paktën siç pretendon Ragipi. Ragip, më ndjek? Atër, sa vjeqe ka fëmijën zonja? Sa kom të gju, e kësojna e konë është e rritur në shkoftidore, dikon ka 16 vjeqare. Êshtë vajza po djallë? Vajza, është i që mire, kom qitë në kontakt edhe me to, edhe i kom pas tonë që i po të qoj te, ja më taku me to, për nuk dojke, se të kem shëja i burë në bove sajna, ka kontaktu me to në të rjetët sociale, por nuk i ka lemru shumë ere, herën e fundit ju ka lemru, nëshë një pak të, ju ka lemru i ka thonë, ona nuk pëtë një ty, lutëm i ka thonë, mosëm firmue, se onë e di, peti që jeti të të jenë ona jeme, po të lutëm i ka thonë, në sejke, mosëm firmue, mo kur, sepse po aprish jetën, se kam jetën e mirë. Atër, mund të më thua shpakër, Ragip, vajza 16 vjeqare, jetonte me babajnë e saj?
Me babajnë e saj. Me babajnë e saj. Kishte një jetë mirë dhe së fundmi, thatë ju, vajza kishte bërë një blokadë nënës duke i thënë që kam një jetë mirë, të lutem mos më shqetëso. Si kanë qenë komunikimet përpara se vajza ta refuzonte? Si nën e bijë? Ta çojtën kjo shumë fort kur i ka thonë atë fjalën, atë fjalë ashtu. Po përpara se ti thoshte këtë fjalë, si kanë qenë komunikimet? A kishin dashuri për njëra tjetrën? Veç i ka shkruar që ka lëmuar hiç. Rosti parë u hon çaj që ju ka lëmuar me zonë thoj. Po si ka mundësi që një nën nuk merr në kujdestari një vajzë aq më tepër adoleshente? Ajo po gjej ka thonë deri sot nuk u ke lyp. Pra i bie që zonja ka braktisur, në qoftë se vajza ka pretenduar këtë fjalë. Ti deri sot nuk më ke 3 vjeçore kishon. 3 vjeç. Jo, ajo shpre deri sot nuk u ke lyp me ormën po si fëmijë, si fëmijë si nën. Të kuptova. Mirë, zoti Ragib, do dalim në një tjetër hapësirë publicitare dhe do rikthehemi përsëri në pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejtë për Drejtë. Fjala kalon përsëri tek Eduardi, ndërkohë që dua edhe zotin Ragib mbasi të ftuarit kërkojnë të bëjnë disa pyetje. Po, kemi të bëjmë me një zonjë apo zonjush, 36 vjeçare, do thotë që ka patur 4 martesa më përpara, të cilat nuk i kanë funksionuar. Kemi të bëjmë me një fëmijë i cili është i zonjës, të cilin zonja e ka mohuar, pra dhe nuk e ka takuar përgjatë gjithë kohës, pra pothuajse nuk ka qenë fare i tij, dhe kemi të bëjmë me një familje që është po e zonjës, por familia ka mohuar, pothuajse ka neglizhuar totalisht deri në mohim vetë vajzën. Do ta dëgjojmë live edhe familjen e vajzës. Tani, para se të vazhdoj pjesën tjetër, do të them të argumentimit. Një pyetje nëse na dëgjon zoti Ragib. Është interesante fakti se si është zgjuar një ditë dhe ka marrë një telefonat, pra gjatë kohës që ka qenë me 36 vjeçaren afër. Ai ka pyetur në herë se cili ka qenë, do thotë nga ai ka gjetur numrin, pra cila ka qenë arsyeja kontaktit, pra cilat janë ato gjëra, sepse çdo njerëz që kërkon një kontakt, qoftë një kontakt, ore për të bisë, për t'i bërë dhe një ofertë. Pra mendon që nuk ka qenë rastësishme përzgjedhja e Ragibit nga ana. Edhe ti je njësoje, okay? Duhet të dim, pra specifikisht çfarë shpjegimi ka dhënë, sepse bëhet fjalë për një 36 vjeçare që ka marrë, domethënë ka kontaktuar një person. A ka ditur cili është, a ka patur me çfarë bëhet dhe cilat janë arsyet që e ka zgjedhur, sepse ndoshta numri nga herë edhe mund t'i biesh gabim edhe vazhdon biseda për. E marrim përgjigjen nga Ragipi vet? Thjesht ta pyesim. Zoti Ragip, mund t'na përgjigjesh? Po, sipas fjalës të sojna, ai numër ka qenë rastësisht. Ka thirr. Okej. Okej. Pa qëllim. Si, pa qëllim ose pa ja servirur dikush tjetër. Do të thotë gabim ka thirr. Okej, ka thirrur gabim. Prandaj, është kjo pjesa e fundit që thash, që nga herë është rastësi numri, po pastaj për inerci vazhdon dhe biseda. Tani, për sa i përket fjalëve, unë dëgjova Ragibin me vëmendje dhe tha jo që mund të ketë patur edhe shkojnë deri aty sa edhe bën një lloj etiketimi për shkëlqimin e shëndetit mendor apo ka pyetur për epilepsinë. E para do të thotë. Jo, ai dha disa shenja. Po, ti je profesionist, ti je psikolog klinik. Unë jam psikolog klinik sepse kur e kemi njeriu nga afër dhe ne marrim domethënë tablonë të qartë të shenjave klinike. Por edhe shqetësimet e familjarëve, ëh? Po sakt prapo. Ideja është që unë do thoja këtë, nëse ai ka parë disa shenja klinike dhe këtë person nuk e ka ndihmuar duke çuar në drejtim të një profesionisti shëndetit mendor për të bërë qoftë edhe një vlerësim të gjendjes emocionale apo shëndetit mendor, unë mendoj që Ragibi e ka bërë një gabim në këtë drejtim. Pra, dhe arsyeja e dytë, kur gjatë bisedave të tyre është pyetur për sa i përket çrregullimit të epilepsisë dhe thotë që unë i kam dhënë përgjigjen plotësisht mbi pyetjen që ka bërë. E para që Ragibi nuk është profesionist fare as i neurologjisë, as i shëndetit. Jo, për epilepsi për to, nuk ka kon fjala. Për shoqën e saj. Për shoqen e saj, nëse ideja është nuk jemi ne personat kompetent për t'i dhënë një personi nëse ne nuk arrim dot që ne. Po ne mund të pyesim familjarët, ju lutem vllain e zonjës në lidhje të Drejtë për Drejtë, edhe pse nuk ka pranuar të bëhet pjesë, le të diskutojmë bashkë nëse motra e tij vuante nga shëndeti mendor apo jo, se mund të kemi një zonjë 36 vjeçare e cila bie prej e abuzimit dhe duhet shpëtuar menjëherë nga duart e abuzuesve të saj, sepse ne pam që në Facebookun e saj ajo ka komunikuar me disa meshkuj të tjerë. Atëherë, Eduard. Atëherë, diskutimin në Facebook do thotë ka ardhur po si inerci diskutimin që është ngjizur dhe marrëdhënia që kanë Ragibi me zonjushën. Pra, nuk është se ka patur për herë të parë kontakt në Facebook apo në çdo lloj rrjeti social, mund të kenë qenë permanente gjatë gjithë kohës dhe ndoshta ka qenë një person që gjithmonë ka dëshiruar të bëjë njohje të reja dhe për parë mbi zgjedhjet e veta se cili person mund t'i ofrojë kërkesat më të mira. Për të kaluar këtë pjesë se si është ndërtuar marrëdhënia. Por Ragibi tregonte që ishin një familje shumë e lumtur, ëh, që dilnin, shëfisnin. Sipas Ragibit.
normalisht, i pas këndështrimit vetë. Të Ragipit, po pa tjetër. Dhe Ragipit ndoshta... A i mendon se ishe një çift i luntur, që deri me datën 25 mars, ato nuk kam pasur asnjë lloj problematike. Vetëm, i vetëmi problematikë është që Zoti Ragipi kishe kërkuar të celebroheshin zonjës, qofse është kështu. Tani duhet kuptojmë një gjë, që lumturia nuk varet që ne dalim hajmë gjezat apo drekat apo... Është edhe relative, çfarë kuptojmë me fjalën lumturi. Por tani duhet themi edhe një gjë. Kemi një diferencë shumë të madhe moshe, e kupton? Do themi ne, a ka dashuri të realizuara, patjetër që ka. Dy njerëz që kalojnë një dashuri me njëri tjetrin dhe kur kanë diferencë moshe, kanë një projekcion jetës së bashku. Pra çfarë projekcion jetësore? Mund t'i bashkojnë, do të thonë, shumë aspekte, karaktere të përbashkëta. E para, mund t'i bashkojnë një jetë që kanë disa qëllime të cilat u përputhen me njëri tjetrin. Mund të jetë edhe bashkësi kompromisi kjo lloj martese me këtë diferencë madhe moshe. Por duhet themi, nëse këta janë avantazhe, ka edhe disa avantazhe tjera. Cilat janë disa avantazhe? Sepse kur bëhet një martesë me një diferencë madhe moshe, ne do ta llogarisim jo sipas kriterit kontekstual që ka Beverly Hills në Hollywood. Do ta llogarisim sipas kontekstit që ka dhe zona. Bëhet fjalë për një zonë rurale siç është në Kosovë. Kosova ka mentalitetin po themu që Kosova në mentalitet e ka mentalitetin shumë të tashmë. Falenderoj që bëri këtë lloj krahasimi, por në mentalitetin shqiptar kanë ekzistuar edhe martesat me diferenca të mëdha moshë, ne flasim nuk edhe sot pra. Patjetër, patjetër, po tani po flasim për nuk flasim për një rast specifik. Ne po flasim domethënë përgjithsisht, edhe mënyra se si zgjidhin këto dy persona, a janë mund të na thuash nga ana klinike, çfarë funksionon apo nuk funksionon në martesat me diferencë kaq të madhe moshë. Atëherë, funksionimi është kjo që unë thash. Se unë pyeta zotrin, ajo të shikonte si baba, si vlla, si një mbështetje, si një derë apo si një shpatull ku mund të qante, apo të shikonte edhe si partner. Po saktësisht pra, edhe pikpyetja ime është kjo. Nevoja mbi dashurinë apo nevoja thjesht mbi nevojat e veta? Pra nëse ka qenë orientimi drejt dashurisë, individi gjithmonë shikon gjërat e përbashkëta sepse mbi gjitha dashuria ka dhe një lloj kimie që ti i gjen tek personi tjetër për të plotësuar. Kurse e bazuar mbi nevojën që e ke mbi persona tjetër, thjesht janë persona të cilët zgjidhin një partner dhe këtë partner thjesht e mbajnë për të konsoliduar vetveten, për patur një person që ka pjekuri, për patur një person që nuk i jep shumë angazhime, për patur një person në cilin ndihet rehat deri në momentin sa ajo të arrijë të gjej gjërat e veta dhe të katapultoj. Pra shpeshherë përdorin si trampolin individin për të kapërcyer dhe për të shkuar drejt gjërave të veta, sepse është nevoja për siguri, është nevoja për maturi, është nevoja për mbrojtje dhe shpeshherë janë fiks personat e duhur për të qenë një kohë stazh, për të ndaluar dhe për të ikur. Gjatë minutazhit që ti komentoje, besoj se të gjithë e kemi dëgjuar, pra zilen e telefonit që familjarët e saj nuk e hapin, por ato kanë dhënë një shpjegim, dhe të paktën unë vetë personalisht nuk kufje kam dëgjuar komunikimin e koleges me to. Ato në një farë mënyrë pohojnë gjithçka që Ragipi ka dhënë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Ai zotri e ka marrë përpara 2 vitesh, me atë ka jetuar për 2 vite, por nuk na ka dhënë shpjegime për sa i përket shëndetit mendor. Ne nuk kemi asnjë lloj komunikimi me të. Pra, kemi të bëjmë një 36 vjeçare problematike për familjen e saj, siç mund ta mendojnë ato problematike, nëse zonja ka jetën e saj dhe mund të jetojë me të të dorë. Me familjarët, a kanë treguar diçka mbi shëndetin mendor? Jo, nuk kanë treguar. Këtë po them, Entela, se prandaj më duhet të komunikoja dhe live dhe drejt për drejt, sepse ka qenë një komunikim i shkurtër dhe kanë mbyllur çdo lloj komunikimi, kanal komunikimi me kolegen time. Nuk na ka lejuar që ne të shkojmë me pyetjet tona më tej, qoftë edhe në backstage, jo në live transmetim. Nuk është ky qëllimi jon. Qëllimi jon është se sa i vërtet ka qenë Ragipi. Dhe po e them me profesionalizëm që sipas familjarëve të 36 vjeçares, Ragipi ka qenë shumë i sinqert. Çfarë ka treguar në këtë studio? Çështja është, nëse kemi të bëjmë me një zonjë 36 vjeçare, e cila vuan nga shëndeti mendor dhe mbi cilën abuzohet, çfarë duhet bëjmë ne sot? Duhet shpëtuar një jetë njerëzore. Ky është edhe qëllimi. E qëllimi Ragipit, i cili kërkon të japi një sjarim publik edhe për familjarët e saj, të cilët do na ndjekin pas pak edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, do na ndjeki vetë zonja, mund të jetë ajo të na japë një shpjegim. Për sa kohë kishte ardhur bashkëjetesa nga momenti që ata kishin komunikuar? Nuk e dëgjova ta përmendë Ragipi. Brenda 2-3 muajve që kemi komunikuar në telefon, e ka thënë që në fillim të emisionit. Brenda disa kohëve që ne kemi komunikuar në telefon, ka ardhur menjëherë bashkëjetesa, duke qenë se Ragipi ka shkuar në vendin ku ka jetuar zonja, e ka marrë dhe kanë shkuar në familjen e saj. Nuk është çështja këtu. Çështja është diçka më e madhe. Kjo zonjë me sa duket braktisjen, sepse nëse ka braktisur edhe vajzën 16 vjeç sot, saktësisht pra. Në moshën 3 vjeçare, zonja i braktis ka të gjithë.
Prandaj pra, sepse bëhet fjalë për katër martese që nuk kanë funksionuar më përpara. Dhe ne ende nuk dimë, do thotë katër martese nuk kanë funksionuar për shkak. A kanë qenë bashkëtesa? Po martesa bashkëtesa ndarje do thotë që nuk është asnjëri nga martesat më përpara apo bashkëtesat më përpara. Tani, por nuk ideja... na japin shpjegim familjarët se mund ta kenë sipas zotit të Ragib, familjarët mund ta kenë detyruar të jetonte edhe me njerëz të cilët ajo nuk i ka dashur dhe nuk i ka pëlqyer. Ne do të japim një shpjegim vetëm nëse ne do arrijmë, domethënë kemi mirësinë e personave nëse ato na dëgjojnë, sidomos të babait që ka vajzën. Pra aty mund të marrim një serim se cilët janë arsyet sepse është një thyrje jashtëzakonisht shumë e fortë. Ju që jeni nënë e kuptoni se si mund të mohoj, domethënë prindi fëmijën dhe mos atakoj kurrë. Pra kjo është një thyrje shumë e fortë që nuk mund ta marrim si indicie dhe për të parë se çfarë do të thonë. Po ne nuk e dimë çfarë ka ndodhur në jetën e zonjës, ëh? Po absolutisht. Ose pse gjykata ka vendosur kujdestarin babait dhe jo nënën. Po është edhe kjo. Është kjo të cilën do ta përmendja. Pse në moshën 3 vjeçare ju e dini shumë mirë se jeni ekspert në gjykatë, gjykata gjithmonë ka probabilitetin më të madh nëna për të e favorizuar. Nëna është i mjetur, por në këtë rast ka ndodhur krejtësisht e kundërta. Nëna është e favorizuar në momentin që nëna kërkon kërkimin e vajzës, por edhe nëse nuk e kërkon. Kur fëmia është i mitur, rastin fjalë fëmia është moshën 2 vjeçare, 3 vjeçare, ka më shumë nevojë për kujdestarinë e nënës sesa për e marr në një aspekt më duhet ta mbyll, ju lutem. E marr në një aspekt, domethënë të mirëqenies psikologjike dhe shëndetit pasër mendor që ka nëna, absolutisht ashtu shkon. Por ideja, nëse rrethana kanë qenë krejt ndryshe, mund të ketë shkuar me shumë të drejtë në drejtin babait. Prandaj janë gjitha. Atëherë kam kërkuar që Ragipi të jetë vazhdimisht në lidhje me studion, ta kemi dhe ta shikojmë imazhin e tij, pasi na duhet të konfirmojmë dhe të shikojmë që Ragipi i komentet e psikologut edhe të avokatës në i miraton apo jo. Atëherë zoti Ragip, besoj i ke ndjekur të gjitha këshillat e avokates edhe të psikologut, vetëm jemi të pa qartë në lidhje se zonja 36 vjeçari, si pas rëfimit tënd, i braktis të gjithë, familjarët e saj, vajzën e saj, ty si bashketues, bashketuesit më përpara teje, ndoshta është me një person tjetër ditën e sotme nga Ferizaj, të cilin edhe mund ta braktisi. Pra, çfarë nuk shkon në këtë histori, në qoftë se zonja na ndjek drejt për drejt, ti vetë çfarë do t'i thoje zonjës? Po, zonjës, unë i kisha thonë zonjës, mas pari, edhe kështu e këmë lenuar edhe në të institucionet tona, mas pari me marë ata dhe me qutë e mjeku, me kontrolu të mjeku. Edhe me afru të familja vetë. Zotë Ragip, vjen një pyetje nga psikologu klinik, Eduard Tafa, pse nuk e keni bërë ju më parë, e tha, zotë? Ne, në gjatë, ashtë kam edhe këtu për me folën. Gjatë këtyre ditëve, gjatë këtyre ditëve që i kumë kuptuone që po shfaqen diçka të kjo, ka pas urzue dhe ka thyrë gishtin. Edhe kemi qenë në përmjek tonë kohën për shërimin e gishtit. Edhe së fundit halat që ka pas në reshen dhe ka dalë që është të veshmisë. Mirë, unë shpresoj të kemi reagimin e zonjës mbasi emisioni do idhet pas pak në kanalin ton zyrtar në YouTube, në qoftë se do kemi reagim të familjarve të saj, zoti Ragip, ne bash do bëjmë edhe një tjetër emision për të mësuar të vërtetat dhe të fshetat të historisë të 36 vjeçares, në qoftë se ajo do pranoj të përballet me ju apo ne ta gjejmë dhe në fakt të jenë familjarët e saj të vendosin në qoftë se do kenë komunikim me zonjën apo jo, por edhe vajzën 16 vjeçare, bashortin, ish-bashortin, babain e vajzës, ne e ftojmë drejt për drejt në këtë studio, besoj se e kanë kuptuar për kë bëhet fjalë dhe të kemi komunikime me ta për të kuptuar më tepër nga kjo histori. Ne japim fund këtij transmetimi të sotëm, të falenderoj zoti Ragip që të kisha në këtë lidhje, falenderoj avokaten, falenderoj edhe psikologun, bash do takohemi të nderuar miq pikërisht ditën e nesërme, por edhe një herë ju kujtoj rrjetet tona sociale, Facebookun dhe Instagramin, na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty mund të jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës, por një të na kontaktoni për të bërë pjesë e kësaj studie duke denoncuar rastet tuaja nëpërmjet rrjeteve tona sociale ku i keni të gjitha mënyrat e kontaktit për të lidhur me ne. Pas pak emisionin e plotë e gjeni dhe të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube, emisionin me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat tonë. Mbash ndajemi këtu për të ritakuar ditën e nesërme. Deri atëherë, më takofshim.